e avete vinto se costava molto per me il tuo amore. Adai, come farsi? Та втори, парай, уж тримані слідна, що дробовніка способи солити колоса. Kandidati për kryeministër i Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamza, sot në kuadër të turneut të nëntorit në Mërgat, është pritur në mënyrë madhështore edhe në Hanover të Gjermanisë. Mbi 1000 bashkëdëltar i kanë uruar mirë se ardhjen e Hamzës, i cili falenderoi për pritjen e mbështetjen e parezerv për të dhe vizionin e tij në zgjedhjet e nënshkurtit në Kosovë. Në këtë të bim, Hamza tha se Kosova ka nevojë për bashkëdetarët, jo vetëm si mbështetës financë, por si partner aktiv në transformimin ekonomik dhe social të vendit. Diaspora është forcë dhe potencial i Kosovës, është u lidhje jona me demokracitë dhe ekonomitë më të zhvilluara në botë. Ne mundemi më mirë, ne bashkë siç kemi mundur në vitet e 90-ta, do të mundemi edhe tash. Me diasporën Kosova mundet më mirë. Shtëpia e zemrës Kosova do të bëhet shtëpia e së ardhmes së përbashkët, tha Hamza. Ai ftoi mërgjintarë gjithashtu që të regjistrohen dhe të votojnë në zgjedhjet e nënshkurtit. Ndërkohë, pas tubimit në Hanover, Hamza do të zhvillojë nesër një tjetër tubim me mërgjintarë në qytetin e Kolnit.